Pra mi shë dashur të paradites, kthehemi këtu me pjesën e të ftuarve ton. Për sot do nisim javën, themi këtu, me një vajzë të re në moshë, por me një zë brillant. Është kjo Kanita Suma, një vajzë nga Shkupi që mahniti Shqipërinë në vitin 2012 në spektaklin X Factor, pikërisht në qytetin e Tiranës. Një voglushe e vogël e ndrojtur me një zë brillant që ishte më e dëgjuara dhe më e klikuara. Sot ekskluzivisht në televizionin Shenja, tek emisioni Paradites, ka ardhur pikërisht për të promovuar videoklipin e saj të ri. Si fillim, Kanita, mirëserdhe në studion e Paradites. Mirësi u gjeta. Më kujtohen ato fillimet të tua të para, një voglushe e vogël e ndrojtur me shumë emocion, por me një thesar të madh. Ishte viti 2012. Në X Faktor në Shqipëri, për hirtë vërtetës, e mendoje se do kisha atë sukses atë të madh për një periudhë shumë të vogël? Të them drejtën, unë asë që nuk e kam mendu që do të mbrit deri aty ku kam mbrit në X Faktor, kam shku vetëm për ta provu fatin, ashtu sepse edhe nuk është liju, moshë ime kam qenë vetëm 10 vjetë dhe aty ka qenë prej 18 vjetë, po shkova motra më shtiju në fakt në zorë që shkoj unë ta provoj, pse jo? Dhe e provova dhe arrita deri atje që nuk e kam besu as pak, po që... Ja dole. Po ja dola. Kanita, mendoje se mosha do jetë problem për të themi për qarat rrugën e atyre konkurentëve të mëdhej që ishin në Shqipëri pikërishtu në X Factor? Po sigurisht ka qenë pak problem, sepse kam qenë shumë vogël dhe kam konkuru me konkurent shumë të mëdhej, por ja që... Ja dola, po edhe pse 10 vjetë unë shkoha deri në gjysmë finale. Po këtë do të pyesja, ndoshta ka penguar këtë qenurit nga Maqedonia edhe mosha të dyja bashk, një kombinim që rrugtimin tënd në X Factor e ngelën aty, e ndaluan aty, dhe ti mendon se me zërin që ke dhe talentin do duhet të vazhdoj akoma? Unë mendoj që mosha ndoshta po, por që kam qenë nga Maqedonia nuk e mendoj as pak, nga që edhe unë jam shqiptare, nuk do thotë pëse jam nga Maqedonia, tash ato kanë me buo diçka ndonjë problem, jo. Ke qenë me e përgdhelura X Faktori, përderi sa ishe edhe konkurentja me e vogël në moshë? Mund them që kam qenë me e përgdhelura. Por në familjen tuaj, me se edhim, keni disa këngëtarë, nëse përmëndim në më thonë. Unë vinë nga një familje këngëtarësh, gjagjëra e jem ka qenë një këngëtarë shumë i mirë, kështu që e kemi trashëgu. Por kush ishte ai, si të themi, zbuluesi i parë i talentit tënd, që tha se definitivisht Kanita është një talent që premton për të ardhmen? Unë në shkollën fillore kam pasur një mësuese shumë të mirë, që në orën e muzikës më dërgonte gjithmonë që unë të këndoja ndonjë këngë, edhe shihte që unë dia të këndoja, kisha një zë shumë të mirë. Dhe i tregon të mamit tim, pastaj motra ime filloi të më jepte të këndoja disa këngë dhe kështu. Por e para ka qenë, dhe më thënë, mësuesja, pastaj motra ishte ajo dhe e cilja më shtyu më shumë, që unë qëkoj në X Factor dhe të vazhdoj këtë rukëtim. Më i Kanita, nga ajo që mbaj mënd një voglushe e vogël, dhe tani parasyve kam një zonjush, ka që të kuruar dhe ka që matur. Me këto fjalë që i fletë realisht, më jep shumë optimizëm për të ardhmën tënd, përveç zërit dhe talentit që posedon. A e shikon Kanita vetën në një të ardhmë të afër, themi si një këngëtare ekstravagante, pak rebele, se këto këngëtare të fundit këshu thonë, që këshu e kërkon tregu, të thotë për qënë pak ekstravagante, pak provokuse, ti e shë vetën? Po tash, unë nuk e shë vetën atje, po nuk mund të përcaktojmë se qëfar do të ndodhë në të ardhmen, sepse nuk i dihet. Por unë nuk e mendoj vetën ashtu, sepse unë vetë se më kam fillu të jem më e thjesht, më i këngëtare. Mendon që ekstravaganca e një femre arrin më shumë, për edhe kalon edhe zërin e fuqishëm? Sot në industrinë e muzikës shqiptare? Në industrinë e sot me të them drejten, ajo shihet më shumë ti. Se sa dëgjohet. Po, ne po mundohemi që ta këthejmë tash këndimin, më shumë dëgjohet se pësa të qikohet, të qka. Dakord, për të këcili zhanër muzike ka një ta e gjimë vetën më shumë ti? Thëmë drejtën, unë e i ndëgjoj edhe i këndoj gjitha zhanërët muzikore, por zhanërët cilin më pëlqen më shumë dhe këndoj më shpesh, është R&B. Edhe pop gjithashtu më pëlqen shumë. Cilin zhanër muzike nuk do e kishte provuar kur, Kanita? Nuk mund të them që nuk do të kisha provu, po ndoshta rock. Pse?
Së jam do shta atë tipit. A, nuk ja atë stili, por e talava, do kështë kënduar dhe një? O, jo, edhe atë tipit. Do e kështë provuar vete në përdasma? Jo. Për deri sa ke një zë? Tash, nuk mund them që nuk është mirë tash që këngëtar që këndoj në përdasma, është një profesion shumë i mirë. Për nësë ndalimi, kalem talavanka një ta, ndalimi tek muzika, si themi, të ato perillet populore, tek muzika qytetare. Muam përqenjë shumë, unë dëgjoj ndë një herë dhe muzikë populore, janë shumë të mira. Pse jo, por nuk e shoh vetën unë duke kënduar asiloj zhandre. Mbështetja e familjes absolutisht ka qenë shumë e madhe, në fillimet e para e ke përmëndur edhe vetë. Por më tregot dhe drejten, përderi sa ju e keni përmëndur se në familjen tuaj, si themi ato, dzidzat e para i kam parë tek motra jote si talent muzike dhe dolin fund, ajo sugarje e vogël e familjes tje talenti më i madhë. Tregohat vështirësin më të madhë që e ke pasu ndë njëherë për të njësur karierën e moshtre edhe në ndërko të kiti e shafër familjes edhe mosha e bën pak të vetën. Po, ta shka qene vështirë kjo, si që të edhe më parë gjithë kam pritë nga motra, do me thonë që ajo të vazhdoj, por ajo, jo që nuk ka dashur, po nuk e ka pasur pikësënim që të këndot vazhdoj me këndimin, edhe onë gjithmonë e kam pasur, shumë kam pas dëshiru në vazhdoj në muzikë, po... Kanita, më të rëgohë drejtë, të gjithë themi e këto profesionistët, pavarësisht, qoftë edhe të muzikës ose edhe në fusha tjera, e ka një model, ti një model si këngëtare, si stil, si zë, si ngjyrim, këke? Unë e kam thënë gjithë intervista tjera gjithmonë, që pikësynim edhe si këngëtarja ime preferuar, du me thënë është Beyoncé. Por nga to shqiptarët? Gjithë shka. Nuk e di, më pëlqejnë gjitha, ka shqiptarët, nuk kam dë një që është e keqe. Në më thënë, nuk bën dalimin kanitat e kjo pjesat. Dakor, për ta një të dalimit e ka jo që kemi ardhur të themi sot, videoklipi jo të fundit, e dim se ti fillimet e pare e thame, kemi përmëndur që e ke njësu shumë e vogël, dhe ishte pikërisht viti 2013, dhe videoklipi jo të i parë Ëndra Ime, nëse zgaboj. Dhe pët njëtin vit, ti sole gjithë fansave tu, në muaj ngusht edhe një videoklip tjetër, dhe kështu filluan edhe ato rrugtime tua të para, këngë të ndryshme, videoklipe plot, por gjithashtu duhet theksojmë se Kanita ka edhe shumë bashkëpunime, duete, nëse zgaboj, ke pas një duet me Leonora Poloskën në kënga magjike në Tiranë, dhe atje ishit edhe në finalen e këngës magjike, dhe nëse zgaboj, morët një trofe, si dueti? Po, morën qëmimin 5 duet. Dueti më i mirë. Ka qenë një duet shumë i mirë, kemi punu shumë për atë duet. Leonora është një artiste cilën unë e pëlqej shumë, gjithmonë e kam pëlqej si artiste, ka një zë shumë të bukur. E ku që është e ideja për këtë bashkëpunim, sepse zërat vërte i keni të duja shumë të fuqishme për bashkëpunimin? Ka qenë e Leonorës ideja. Ne me Leonorën jetojmë shumë afer, edhe familje tona njëhen. Kështu që ideja ishte asaj, dhe pastaj, pse jo, më ka pëlqej shumë ideja asaj. Pa jo eksperienca që mërë nga kjo spektakli prestigjos të dhe mi kënga magjike, qëfar përshtypi është la, ose mund të thuash që nuk ishte aqë sa duket në ekran? Jo, se kam dëgjuar edhe këtë pjesë nga disa artistë. Mu, kënga magjike gjithmonë më ka pëlqyer si spektakël dhe gjithmonë e kam pas dëshirën të jem pjesë asaj. Dhe është ashtu siç e shohin njerëzit, është edhe në ekran. Po. Por ndalemi tek videoklipi jo të fundit, për këtë kemi ardhur edhe sot, faleminderit që na dhe ekskluzivitetin e emisionin e Paraditës dhe televizionit Shenja. Tani videoklipin e fundit me këngën do na e prezentosh gjitha, po me sa di unë e ke në gjuhën angleze. Pse zgjodhe pikërisht gjuhën angleze? Kemi zgjedhë gjuhën angleze, sepse ne nuk do të thë që do të bëjmë vetëm këngë në gjuhën angleze, por filluam Don't Let Me Go, e bëm në gjuhën angleze, cila nuk është fakt e gjitha anglisht, por e ti shumë mirë dhe kemi punuar në Greqi me një grup shumë të madhë, Grek, Heaven Music Greece, dhe e kam pëlqy shumë këngën dhe në kanë kërku që të bëjmë endë këngë, e bëm dhe i set në gjuhën angleze. Por në nuk do të ndalimi këtu gjithsesi do të punojmë edhe këngë shqipë. Ndakort, me je pak ato bashkëpunimet, si të themi, për këngën e fundit, ku realizua, si u realizua për gjithë shikuesit? Këngën e ka bërë Boban Apostolov, është një producent shumë i mirë, të cilin
E falemderoj shumë sepse i kemi ide shumë të përbashkëta, kemi një stil shumë të përbashkët, kuptohen ideat dhe është shumë i mirë. Kurse videoklipin e ka bërë Galatika Studios dhe edhe ato kanë bërë një punë shumë të bukur. Shpresoj dhe besoj që videoklipi dhe kënga do mirëpritet nga gjithë fansat e tu, nga gjithë ato dashamirësit e kësaj lloj muzike. Por më jep këto sinjalet e para se Kanita duke filluar si shpesh këto këngët në gjuhën angleze që mendon të kap tregu ndërkombëtar? Nuk do ndalet vetëm te kjo shqiptar. Dhe shpresojmë që të eci mirë sepse synimi jon sigurisht është të kapim edhe majat shumë të larta dhe shpresojmë që do të ecim deri atje. Por Kanita, e dim se bashkëpunime shumë ke edhe me, si themi, bashkëpunëtor Maqedonas. Do të shohim së shpejti edhe me një këngë në gjuhën maqedone? Nuk e di, nuk e kam planifikuar asnjëherë, as nuk e kam menduar. Edhe s'besoj që do të jetë ndonjëherë. Po nuk e di asnjëherë. Po, përmendëm ato duete të tua të shumta me shumë artist. Më trego drejt një duet të cilin e ke akoma të parealizuar dhe që Kanita e ka ndruar gjithmonë. Duet? Po. Ta shka shumë artistat më dhaj, cilët kisha dasht me bë këngë, pse jo Rihanën? O, Melia. Për deri sa unë prisja të më përmëndje dikën nga tanët, dhe të thomë, nga shqiptarët, ti kalove direkt e tuaj. Për nëse ndalemi tek industria e muzikës shqiptare, një bashkëpunime këtë dhe e bëje me gjithë zemër, ose që e ke pasur me merakat artist ose artiste? As këtë nuk e kam mendu asë njerë. Se që nuk e di, do të ishte me gjithë këndë. Në bashkëpunim e mirë, kush dhe qoftë, nuk e di, gjithë janë të mirë. Mjafton për shtatja e vokaleve dhe një këngë fuqishme, por Kanita, tani jenë një moshë shumë tre, nëse zgaboj 16-17 vjeçare. Jenë moshën më të bukur, me i vajzë. Tani, nëse në të ardhme në afërt, dhe e bën dashuria të vetën, angazhimi familjarë, më thuaj drejtën, Kanita do e kështë lënë muzikën anash për dashurit? Asnjëherë nuk do e kështë lënë muzikën, për çfarë do lloj gjëje. Ja. Muzika është ajo që unë ndjej dhe që gjithmonë do ta vazhdoj, gjithmonë do ta kem muzikën. Noa më vjen shumë mirë kur i dëgjoj gjithë të fjalë, gjithë të optimizëm, se tek e fundit je një talent që premton. Dhe ne të urojmë shumë suksese në të ardhmen tënde, jo vetëm në karrierë, se këtë më e ke atë thesarin ta ka dhënë natyra, por edhe në jetën tënde. Shpresojmë dhe të mirëpres në studion e Paradites për projekte tjera, për të më dhënë ekskluzivitetin për shumë suksese më të mëdhaja. Faleminderit shumë edhe ju për ftesën. Ishte kënaqësi të jem këtu pjesë. Absolutisht, faleminderit Kanita, shikues të dashur të emisionit të Paradites, ishte kështu me ne, Kanita Suma, dhe videoklipi i saj i më i ri, nëse zgaboj, është Ata Thamë, por në anglisht They Said. Shohim videoklipin dhe shpresojmë shumë sukseset në dhaja për Kanitën, dhe besoj se do ju lë kënga nga shumë bresa. Ne takojmë në pjesën përfundimtare të emisionit për sot.